Mirë se erdhët publiku më i mirë. Sot do t'ju tregoj një dramë fantastiko-misterioze nga viti 2021 me titull Qingji. Gjatë një stuje bore, një grup kuajsh trembën nga një krijesë e panjohur. Më vonë, e njëta krijesë që merr frymërënd hyn në një stall të afërt dhe shqetëson dele. Një çift pa fëmijë, Ingvar dhe Maria, jetojnë në malet e Islandës. Ata jetojnë një jetë shumë primitive dhe të qetë, duke u kujdesur për delet dhe duke kultivuar tokën për të rritur perime për familjen. Duke qenë se vendi është i izoluar nga pjesa tjetër e botës, ata kalojnë shumicën e kohës me njëri tjetrin ose duke bërë punët rreth shtëpisë. Një mbrëmje, ndërsa Maria numëron delet për të mbajtur shënime sa dele kanë në stall, ajo mendon se numri është më i mirë se vitin e kaluar, por Ingvar nuk është i interesuar për të zgjeruar tufën, pasi nuk kanë nevoja për të shpenzuar para. Duke biseduar me të për punën, Maria i tregon për traktorin duke thënë se po shkakton probleme përsëri, për të cilin ai përgjigjet se duhet ta rregullojnë para sezonit të mbjelljes. Ata përjetojnë një ngjarje të çuditshme, pasi një nga delet lind një qengj hibrid me gjysmë trup njeriu dhe gjysmë trup deleje. Duke kuptuar se ai është më shumë i prirur të jetë njeri, Maria e merr Brenda në shtëpi dhe të dy fillojnë të kujdesen për të. Duke qenë se nuk kanë fëmijë të tyre, ata ja dedikojnë dashurinë e tyre qengjit, të cilën e quajnë Ada. Ingvar madje sjell një karrocë për bebe për Ada dhe e vendos në dhomën e tyre të gjumit, që ajo të jetë gjithmonë me ta. Ndërsa e pranojnë Adën si pjesë të familjes së tyre, nëna biologjike e Adës vazhdon ta kërkojë, por ata nuk ja kthejnë. Duke parë Marian që e trajton atë si një fëmijë, Ingvar bëhet i trishtuar dhe qan nga zhgënjimi për të mos pasur një fëmijë të tyre, por fshehet dhimbjen nga Maria, pasi nuk dëshiron ta lëndojë. Ndërsa Ingvar përpiqet të rregulloj traktorin, qeni i tij i tregon diçka të çuditshme në fush, por ata nuk mund ta kuptojnë çfarë është. Koha kalon dhe nëna e Adës vazhdon të shfaqet jashtë shtëpisë në kërkim të fëmijës së saj, por Maria gjithmonë e largon ndërsa Ada e sheh. Një mëngjes, ndërsa Maria shkon të punojë në fusha dhe Ingvar kujdeset për Adën, ai aksidentalisht lë derën e shtëpisë hapur para se të dalë për të punuar në stall. Kur të dy kthehen në shtëpi, Maria pyet për Adën. Ai i thotë se e ka vënë të flejë para se të dilte jashtë. Ajo shkon ta kontrolloj, por nuk e gjen në dhomën e gjumit. Ata kërkojnë rreth shtëpisë dhe kuptojnë se Ada mungon. Maria bëhet e shqetësuar për të, por ai e siguron se do ta gjejë së shpejti. Ata fillojnë të kërkojnë zonën, por asnjëri prej tyre nuk e gjen askund. Kur kthehen pa shpresë, Maria dëgjon delet nga stalla dhe shkon drejt tyre, ku gjen Adën duke fjetur pranë nënës së saj. Ata menjëherë e marrin nga delet dhe e mbulojnë për ta shpëtuar nga të ftohtit. Ndërsa e marrin përsëri brenda shtëpisë, nëna dele fillon t'i ndjek, por Maria e largon përsëri. Pasi kthehen brenda dhe e vendosin në shtrat, të dy marrin frymë lehtësuar, duke ditur se vajza e tyre është tani e sigurt me ta. Me kalimin e kohës, Ada bëhet një pjesë e rëndësishme e familjes, veçanërisht për Marian, e cila nuk mund të jetojë pa të dhe kalon shumë kohë me të. Ndërsa flen natën, Maria përjeton makte për delet duke menduar se mund ta marrin Adën larg saj. Ajo bëhet e shqetësuar për Adën dhe mendon për një plan për të hequr qafe kërcënimin. Duke lën Ingvarin dhe Adën duke fjetur, ajo del jashtë shtëpisë dhe qëllon nënën e Adës. Maria e varros delen në tokë, pa e ditur se vëllai i Ingvarit, Petri, i cili sapo ka ardhur, ishte dëshmitar i të gjithë incidentit. Ndërsa Petri kalon natën në stall, ai ishte një hibrid njeri dele, por mendon se është një ëndër pasi zhduket shpejt. Të nesërmen në mëngjes, ai zgjohet dhe takon Ingvarin, i cili ndihet i lumtur ta shoh pas një kohe të gjatë. Ingvar e merr jashtë dhe i kërkon Marias të përgatisë mëngjes për mysafirin. Ndërsa ata rrinë rreth tryezës së ngrënies, Ada, e cila është rritur tani, shfaqet në derë dhe Maria e prezanton me Petrin. Ai bëhet paksa i trishtuar kur e sheh, por nuk thot asgjë.
Ndërsa Ada dhe Maria kalojnë kohë së bashku dhe Ingvar pikturon shtëpinë, Petri kthehet brenda dhe i sheh duke luajtur me njëri tjetrin. Kur Ingvar vjen, ai shpreh pa kënaqësinë e tij për Adën, por Ingvar nuk i intereson mendimi i tij, pasi e konsideron Adën si arsyen e lumturisë së tyre. Natën, ndërsa Maria sjell Adën për t'i thënë natën e mirë atij dhe Ingvarit, Petri përsëri përpiqet të flasë me Ingvarin për ta mbajtur atë, por ai e ndalon pasi nuk dëshiron të flasë për këtë. Ai i ofron Petrit të qëndrojë sa të dojë, por e ndalon nga ndërhyrja në jetën e tyre personale. Duke qenë se Maria nuk është e lumtur me qëndrimin e Petrit, ajo pyet Ingvarin për qëndrimin e tij. Por Ingvar e di se mund të jetoj për një kohë, pasi shpesh vjen për të fshehur nga njerëzit që u ka borxh para. Të nesërmen në mëngjes, ndërsa mbjellin patate në fush, qeni e vëzhgon Adën, por ajo e tremb atë. Duke bërë një pushim nga puna, Petri i bën një lëvizje Marias, por ajo e refuzon. Ai përsëri thotë se ata kanë sjell një kafshë brenda shtëpisë, por Maria nuk i kushton shumë vëmendje shqetësimeve të tij. Pasi ai nuk ka asgjë të bëjë me çështjet e tyre familjare. Të nesërmen në mëngjes, Ingvar e zgjon për të marrë ndihmë në pastrimin e stallës. Ndërsa pastrojnë, Petri gjen daullet e tij të vjetra dhe me entuziazëm fillon të luajë, ndërsa Ada kënaqet, por ai acarohet nga ajo. Ai përpiqet ta tallë duke e detyruar të hajë si një dele, por Ingvar shfaqet dhe e qorton për ta tallur në këtë mënyrë. Një natë, ndërsa ata flenë, Petri merr Adën me vete për një shëtitje në mëngjes pa i njoftuar ata dhe ka ndërmend ta qelloj, por ndryshon mendje pasi sheh fytyrën e saj të pafajshme. Shpejt pas kësaj, Maria zgjohet dhe gjen Adën që mungon nga karroca e saj. Ajo bëhet e shqetësuar dhe e kërkon përreth shtëpisë, por e gjen duke fjetur në krahët e Petrit, duke kuptuar se ai më në fund e ka për anuar atë. Maria bën një vizitë në Varezë duke zbuluar se ajo dhe Ingvar kishin një vajzë të quajtur Ada dhe i vun emrin qengjit pas saj. Ndërsa lexon histori për Adën, Ingvar kujton vajzën e tij të vdekur dhe se si ndjeu dhimbjen pas humbjes së saj, por Maria e qetëson atë. Petri afrohet me Adën dhe shpesh e merr jashtë me vete. Ingvar dhe Maria ndjen të lumtur dhe të qetë kur shohin që të dy më në fund po shkojnë mirë me njëri tjetrin. Ndërsa peshkojnë me Adën, Petri i tregon asaj për fëmijërinë e tij dhe të Ingvarit. Ndërsa kthehen në shtëpi, traktori prishet në mes të rrugës. Pasi nuk arrin të gjejë problemin, ai e lë atje dhe ecën përsëri në shtëpi me Adën. Pasi kanë darkë, të gjithë shohin një ndeshje së bashku, por bëhen të frustruar pasi ekipi humbet ndeshjen. Duke i parë të shqetësuar, Maria vendos t'i gëzojë dhe luan një video të vjetër muzikore të Petrit. Kjo ndryshon humorin e të gjithëve ndërsa fillojnë të kërcejnë me ritmin. Ndërsa të gjithë fillojnë të kënaqen dhe të pinë, Ada largohet nga shtëpia dhe sheh babain e saj biologjik. Ajo mbetet e tronditur kur sheh se ai duket si ajo dhe jo si Maria apo Ingvar. Përsëri në shtëpi, Ingvar dehet dhe bie në tokë. Petri e merr dhe e çon në shtrat ku Ada i bashkohet. Ai bie shpejt në gjumë, por Ada nuk mund të ndalojë së menduari për atë që pa jashtë shtëpisë. Ndërkohë, Petri kthehet në kuzhinë dhe përpiqet përsëri të flirtojë me Marian, por ajo e ndalon. Pasi sheh se ajo nuk i kushton vëmendje, ai e kërcënon se do t'i tregojë Adës se ajo vrau nënën e saj. Pasi dëgjon atë, Maria bën sikur ka rënë në grackën e tij, por e mbyll atë në dollap. Ai vazhdon të thërras dhe të trokas në derë, por ajo e ignoron kërkesën e tij për ta hapur derën. Të nesërmen në mëngjes, ajo e zgjon dhe e kërkon që të largohet nga shtëpia. Ndërsa e qonë në stacionin e autobusit, Maria i thotë se Ada është një dhuratë për ta, që po i ndihmon të fillojnë për sëri. Edhe pse i trishtuar nga sjellja e ti, ajo i jep para për ta ndihmuar me shpenzimet e ti dhe i thotë lam të mirë, ndërsa ai hipën në autobus për të lënë qytetin. Ndërkohë, Ingvar merr Adën me vete për të rregulluar traktorin dhe flet me të, duke i përshkruar se si mund të kthehet në shtëpi nëse humbet rrugën. Ai nuk arrin të zgjidh problemin, kështu që ecën përsëri me Adën.
Maria kthehet me gëzim në shtëpi, duke menduar se më në fund mund të jetojnë në paqe me Adën. Pasi kthehet, ajo kërkon për Ingvar dhe Adën, por nuk i gjen rreth shtëpisë. Shpejt, ajo dëgjon një të shtën dhe vrapon për të kontrolluar Ingvarin, por krijesa hibride që tashmë ka vrarë qenin e saj, e qëllon atë në qafë, para Adës. Ada shtrihet pranë tij, por ai e kap për dorë dhe e rrëmben nga Ingvari, megjithse ajo nuk dëshiron ta lërë vetëm. Ajo vazhdon të shikoj pas tij me sy të përlotur, por baba i saj biologjik e merr larg dhe Ingvar nuk mund të bëj asgjë përveç se t'i shikoj me shqetësim. Shpejt, Maria e gjen atë në një gjendje të rëndë dhe e merr, por ai vdes në krahët e saj. Maria qan për humbjen e saj dhe mbyll syt nga dëshpërimi. Fundi. Faleminderit që e ndoqët. Abonohuni nëse dëshironi të shihni më shumë video të tilla. Aktivizoni njoftimet dhe lini një pëlqim për të ndihmuar kanalin.